Luizi dhe Kiara janë përfshirë në një debat ditën e sotme pas surprizës që këngëtari i bëri moderatores duke i dedikuar një këngë për Shën Valentinin. Sot Luizi ka marrë Kiarës varsen të cilën ia dhuroi pak ditë më parë pasi kishte vite që nuk e hiqte nga qafa. Kjo nuk i ka pëlqyer Kiarës, e cila ju drejtua partnerit të saj duke thënë se ndonjëherë ai nuk i mban premtimet. Të duhet ty varsja për skemat që do të bësh në vazhdimsi, më thellë ta le derisa të dalësh nga këtu. Kur të dalësh do të ta kthej. Ti nuk i mban premtimet, ndonjëherë i mban sepse the do të bëj një surprizë që do të lër pa fjalë dhe më le pa fjalë. Kjo e fundit nuk më pëlqeu si lëvizje në kuadër të lojës, u shpreh ajo.